Ay lalia, ay lalia, flame borla fanoma. Eu ne iau limon. Poșt na tronon. O nalia. Oi, nu, pa carsa tangeria. Oi, nu, ti au să bă. Oi, nu, pa sa lon, zve me prek. E tani un e petu, dve zdita, s'ka me raj, ta shem të shku shpejt se a ka thy vira me komën. Ai nom, që shje. Tana on të pa unë la, hes pa unë la, i kam la, i kam përshë. Allah, ndërë tome, të gërdi, pes, që ka, që? Këqëre, këqërëne, gruja plok, që ka vesh, të, të, thëmive, të të mujsh, ja veshëm të shpia. Je, të reshe, në gjithë natës të hongë, ja ora be, që, tani thëjnë shëherli, Shëherë like, me këqyrë e mirë, e bukër, të natë mirët, thukë jë i vezlën shpia, nuk e din holë, këtë që e kësek qatë e netë që të i ka, dhe që ata i ka, me vesh qenë i ka mirë mongi. Që, këqyrë një aflisë nukin. Që, që në thëtë e kumë lo, që, kje e lëgaritë lo me që të pësi. Që, ta një shkëtete, Të nëma jetën lefës, lënë ty, i shitë rullëtajnë. Këtë, me pas posë që të frigoriferë kjo në vakë të shkive. S'kesh posë të bëj për kaloshë. Vesh mi atë që jelë frigoriferën, Qërë se herë boskën, qëkas zbëllën, qëkas zden. Aj, me të të aj. Që, ti kanë kollë. Ishe për ditë që ka këtë dhëtë mi kopë kërejt një ka një, një lonë e qëtash. Edhe jë mi lokë shtë, për paj qëmë atë në hajatë mi qimi i cëjëvë këtë. E kësha me ditë që të këkërdhijat meve që është për më i hojnë. Ani me një ato dhe t'jen të shneqme ta shërdin reumen. Paj, kuku në unë e më zgëfshin të mocave si që të më atë më dhoja. Te që hanë, te, kalamec, dhim. E ka është dhim, në kanë zërë dhe gëllashet, e me ashmja. Me që ka mojnë shpirë dhe në qamër e kë. Kej, dhëtë mi qitë të milo. Dhëtë, uuuu, qërja djothin e më këtë. Kuku, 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 kuku. Qërë, qërë. A dhajla e në aurra që të. E qysh brej kashtë i edhe orë të rëshri i pra normal, pa shalo, e loj të kjo, e loj, që orë t'i kashtë i të rëshri, që kasë një njerit brej kërë i ferë. Me vetë dhe dolin plëkt me bobi ongër, alloj njim që kasë pëllën kjo najzen. Djothën e mëkt, me mbena mytë,
Seria, këta kastravecat mullë me kajt, tri cëpa kastravecat kështë pëtim t'i shka shenë lit. Unë e që atë t'i hapë me një gëj. Ja, ja, djath të mëkt. Unë e një them që... Pja gjuj. Që, që ti paska, që kërë paska mush. E të rëvë këtuhën. Që. Ku bës me ullë me kajt? Qërja pa të ligjonit? Te me qërja. Gjithë gjithë dhe pa të ligjon. Plezi jo kë paska plok, e rëvë. Kja që shte e kryin, thot, e kryin të apuket. Që qërja pa të ligjon. Vesh, që me qëtuhet, më në me legjiku, qëfar ben kokja. Kasni që është me më ribre që to. Oh, pa fsharë, falem e ndere atë shumë. O, e së përblif. Kë besë t'i fatë ju vjarave? A ma, a të gullë bre një dhe urpi, frikërifi? Jo, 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 la, ma me t'arës t'ullë, la, fyrë, kë besë t'i fatë ju vjarave? Qishë bra më dhe këtë ke një dhe urpi? Kuku e pas ka ongre dhe djafe. Pas alloj një dërë dhullë për frigoriferet. Mëse ka shtibre Gustavin frigoriferet se posh. Sa ja që ka së bëse e lëjtë. Ja kur mu me ma thonë tyhe. Mami nuk e të me qelë qatë frigorifer. Pa ta... Për frigoriferet të më du të dërë, atër me bo me qelë frizën o mdela dhe maj kom. Aj, kuku për mu. Vedëri, shokri! Ja, s'ko. A sa mos shko, mi shkri plëm kësoj, e mi kënua dhe me vlët, që ku ma ka ongër dreshe, bodol, u shku i ka shti, i ka morë vorin, gjethët, u shku i ka shti të rëshi. Përse shtin qira të rëshi, se shtin këkërdhijat mosat të rëshi, se shtin gjethët të rëshi, këtë dhe se herboska të i bojnë. Këtë, haj, me datë, haj, ja pe jo hiu në shëtaft. Gastav? Gastav? Jo, fa. Që kajtë bo? A i erdhët e bishi pashta? Valla, pa du, ka shnot. Qëka ku këtu bo? Halal të këft. Qa ka shtu bo, pa shalojnë, për e spetal ka mu bo dhe pak. Perët, a i nane qysh... Kjo do të mu tundë. Pua, e qysh bre nani kështi i fleta të rëshi, bre a i e me mend kresa. Si kënë zërë që ta sërë me kalzam. A i nane bre zërë, a bërë... Fleta të rëshi i kom shti, nuk janë i tanë gjethet dafines, i kom shti në vojë u liri. Se janë të mira për... Ja kalon e amnin dafin, gjethave. Gjethet e dafinës i kom shtin vojë ullirin. E kanë krejt dafina i këto kështë rrenë që shë kiti zanat. Jo, jo. Pse i kënë zirë këto të lutën... Këtë këkërdhijat e mocave, dhe ljo të e glën. Ullit zi. E non që këtë jatë të kishë prish, rrash e barabart. E të rëvë frigoriferit për tipi dhe kejera, e dhe ashtë i lojqë të e glën se haj me të thaj. Oj, non, bre. Kjo nuk është djath i presht, kjo është gorgonzola. Gorgonzola. Qysh? Djath e krokodilet? Djath e ka emnin gorgonzola. A qysh, nëmë t'i shkën e mjëllë krokodilin e marën që ta djava? Aj, Allah, po t'i besa spjegu. Fa. Djath e është veti mëkt, është i shtrejt, e hajmë vetëm ka pak. Se ka emnin gorgonzola, ke djath mozzarella, ke parmezan. Veshpak, mos më përzi, djath mocave? A qysh t'i shkën e mjëllë mocën e ban djath e na? Mozzarella, mozzarella është djath i njohëm, si djath i bolicës, veç ishte njohëm. E që është brano njeri me logikë që në është të djath i mëkët është i shtrejt, na hoj, na djathën e mëkët edhe gjove, na dhimët mi avqit, e që i nga për nëkët. Më do të më shku më bo gati, shtini që të senë më rena se me që të kome maru meze të në më vonë, se unë e kom më shafirë. Ja, ja, no, më të ka bën, gëje të reja në tone, zemrën tone, qikën tone, mësë i qitë se pasha alloj në Gustavin,
Do të me shumë me helikopter tani, sa as këtë sa pranojnë spital. Mos u shqetëso ti për atë punë, t'lutem, mos u shqetëso. Ti është normal që ta djallë. Djallë në krokodilët jashtë ata ti mangrë me qitera. Gorgonzola. Ha. S'tash as vëllova unë. Kja pjasit ka dhe se djallë dhe me herë, ato tani e trollov krejt. Ai tani ma lëllë, dhe kjo çka ti thot, sillën kry, a i sillët në kry. Mi ndreq edhe pak me i kopin edhe që tash këthena, shtlutëm shtini që ta mrena. Kam fabre pa shkej me në rejash. Ma këpirën. Zare ka ma i ditë grau dhe aje e vinë rejshën të kjo, se kjo servos, kjo gjës ka den. E ty i ben jashtina, se me vetë këto, të lishna u kuderi që të... Ha, që të mdo këtë e kom kontrolu. Përret, të me shkaj lënë endë, me krahën. A lënë endë, me krahën. Vesh, vesh... Allah, Allah, ku e kabre shpuzën. Ha? Hm? Cili e bre shampuni? Oj, dërë, a delë bre vesa dhe shampunin me ma jep? Ja, dhe këtë dhe frigoriferish. E, vallohi problem. Qa? Vallohi. Ku ku ape? A ku dhe bel shuj? O pikoj po del bre? Oj, no. Ajt proni arë ditën e mirë. Qa ku ka konë kja? Rije që ja unë këtja prisha këto të rije, tash... Për që të shpuz, ajo, tash dhe të mja pa to, në gëj, se e ko... Arla, bakla isët. Aj, lëlija, aj, lëlija, flame, borë, dhe thano, ma, rruga, morë. Vaj, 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 vaj. E pas kanë gjithë, këto as me hisën ja he, këta zdraullin. Tha na una u dha morë. Vaj, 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 vaj. Qërre bre. Hoj e gbeda, taj orë të rri. Kas një njëri. Këtë, hamdi me mgu mu, te vejetën tonë me mgu, që të me qëta ujë së nishë për leonë. Që ta shkallëzajën e ty. Se këtë të lishnokë në dryshe se heke. Heqja që të hamëm. Ha! Hajde! Ho, ho, no, ma jam. A më rrim, bre. Me ti hi. Që është dhe për? Nalë. Kës, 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 presa më ka lijëllë. Nalë. Mas me konë e zëja, bre ma honkë një dreshë në gjysë natës, një cevë, bile me drejtu që cevë, dhe shysh. Herja, këtë ma këfirën, që qëhët, për zdo sa pa me qëto, fëllë, konë, keshë, janë dhe se të dëshira për shpirë të sojna, qka së një njëri. Sa dura, sa koma të delë këtë. Ha? Që e të boqë? Që ka i të bo mi kështu, që ka i të bo mi? Ajnon, qërë e thash i lova krejt? Laminat, pa e thash? Koj shit, moj... Ja, ja, limonin, bacin limoni, ja! Koj shit, me njo limoni! Koj shit, në tranon... O, nalja! Vërë! Ajnon, e përda lejt! Që më shtën me thonë? Pa te aje normalin e kushinë, gështë e lojë! Rabone, qka në abone, qka në abone? Më dyhë këta ta ujë që u mjetë, a dinë në cevë, ku ku e këna logë lësërën, pret. Qka në abone, qka... Largëm se ti qasin a fokë i kitë hadreshi, më jetë për rrymës me frizurë për pjetë. Qka në abone, a ta bi ato me rëngëj në nërë që të, që sa në supo, ja, që, sa që lem shaj sytë. Shtin, që ti syzat të betminit, që ti syzat të betminit, që ta shtë ti Qëra, sa që lem shërësy, shpot. Jaj, non, ja, ja, mëse bëmara, kështë të te pijen, pak. Qa? O kry,
Sa qere, ngamte, flishnoku i madh që shtu hekat. Flishnoku në madh, ta nëmë, ta? Qu. Ka dole, e, ba dole, ka dole se ba desh, e të stoni, ma zi për vjen, gëstoni, ma që të zonë të jelë njëllash. Qu, ndrequ. Pa që pak se më ka po karë. O, zotë. Kom me shqit mishë me zi, ti nuk më len mu më rënu. A, bon një këthy që të senë në vend të lutna. Këthej që të senë në vend të lutna. Këthej senët në vend edhe fshije tonë këtë ujë që ka ki bo. Parecës, ato ka shtu e bo, po ti pa më qanë. Qa, prec, ju e se me këto e fshiva të pyëtin. Se ti metë ti hupë, metë ti hupë te. Ha, qa, i non, qa. Sa që lem shëllësyt. Knoq veni ty bësh, po t'ka lëzaj, që është vizlaj ka tash kja. Që që ja ke lonë emnin që zoj, se ti kejtë i kja me emna. Aspirator është taj, aspirator, që ka kom me hekë, hasvija, unë me ty. Hasvija, a pash, hasvija, oj non, unë edhe më se bëma rak. Më mësu mu bo njëri jo t'lutna, që ka po lipin pijamet e mija këtu. Që ka lipin pijamet e mija këtu. Je, yeah, pijamet e tu, a pa hirë, se i kum harru këtë dhe dhe e le, kanë kry, dhe i vëni kësha po se... A kom thonë mës me hynë zonë teme? Ta i nonë në vesh me ta një muë, po ta me ti një mëzdjen Gustavi me ti po je lekat në për rrugë, se morre. O zot. E gjysho i nona ti vesh ase pijohu me të mive, dëp, mashallah. Aj, bë, daj, na thmime ja veshëm që aty, kër t'ja njësën më shakit. Nënë të dreshe për dollë. Aj, me dhe thaj. Qa? Ta? Aj, nonë! Hajde se e këmë dzonë, ti këmë, te këmë dzonë që e të thejsh a që i kitë bome, që këshëri ki i me dëqë, që, se sëmë besajshë, krejt pitë bome veki. Të lutem, sa dhe u zhvallohem. Të lutem. Edhe në për kam qafë më lutë për ti se kërë qysh ti. Kërë ke bo kësaj kuzhinë ti. Kërë gjë ty, beve, së ta kom arë lajiz, ta kom pas lajiz venin se për zëte gjënapi që ty. Të lutem. Ej, nëmbra, bëmbre vesh edhe një pytje me zabo. A bëmbre në mbre, kej, adin hohën dy gjysh, dhe që orët, tërshi, për shka i kështi e në, edhe që të fleta. Nuk janë tërshi, orët i majt në tegull e në frigorifer që mësë më tharptu. Adin që tharptohen orët, edhe i mon frigorifer të nuk tharptohen kur. Pa te e në dhe thorët, në qoftë temën të tharptëvshet, ma mirë he këtë jothin e mëkë, se orrat, se orrat s'ti gjonë sen. Nuk është djathim mëkë. Për na i mojna në qilirë, që të orra i mojna në qilirë një vjetë. Sa në s'na gjonë, dhej sa, bajram që jesëm asin e baklova me të. Shmet. Hajt nëm, shkëm erë njerë ato. Pret, hajt nëm, pret, se ta kum qep një tipi të ri. Ta kum, ne ase. Pret, s'tashti, pret, ta kum pru. S'pom vyn njerë, a u bo, ane, hajt, provesh pak. Qërse, shëjel, e ngrëna dhe rije, shët. Pep! Allah i naun! Qësh jene? Nam t'ybe. Nam t'ybe, qësh është bolje? Grote, a i ka lej rrën e theq? A, va, i la pishka në borke, pa zi a i në ndë ujta rizet. Haj, se ty besen se gjonë, se kom e di që ka hangër. Pë, o i nën, ty be nëm. Pa, mirë krejt edhe kjo. Bije që ka mirë është, mirë ty po këna, që ta është të pivjen, a i farë drejësi që pivjeke, a i gëstove, e kanë kopat të dvejët atë krejt. A i non që a kom hekone. E kom morë kështëm i hi që shi him na reglauzha dhe në shpiz. Që kam ja shelë frigoriferin e non. U rrafsh e barabart, për hot me jëmbo. Me më knu hot me se me vludat e këtë jasinat nësë më krymë punë. Oj, non, djath mëkt. Për me niti këto për qëta dhe djath mëkt. Të më shqit frer lak, të më thonë, ja është e shtrejt, pa djath i krokodilit. Vesh këqyre që ka për bëjke kjo, kjo për shkej ke për mjelke krokodilin, bëdolla me menë në krykta, ma zi se kene së të shenë e non gjithë ka për hangshin. Pa shalojnë djath mëkt.
edhe thëj ka është i shtrejt, desh mi kanë zirë sytë për sa ta djatë. Dhe shtë tënë ata kërë më ka bo dhe djatë mocës, kja nonë sa glome dhe qatë mine, ne vëgële mjelë, me bo dhe djatë. Aj nonë bre se ja kum, jam habi dhe kum kujtu që se aden është i preshë, se ma djotën e me këte edin që e gjuim, e ja kum gjumë bërlëk për stejnë dhe uo, zemre e ka ka pa dhe hilja e atë zëtit, aja merë, ja në cendë dhe djatë. Ngëm bre te, ngëm, më spashti, këm janë zonë djothin që t'ja gjizë se këta nuk e morrin vesh. Vesh ti ngëm, vesh thyrë ti, fëdë, vesh thyrë ti shehidën e Hamdiovice. Edhe vesh shtene ti djothin nër, adin kështë nërë kësit ka uqët, në shilte. E që të shehidën mullën ta, ja ta van, ja petanov, ta zdinë zanë. Pë, aja ta një botë, të rëvëllak, edhe që shikohë së në qeri atë kështë kotër, ta man, edhe e lëllën djofën. Pa, fë, da djafë, se metë mi qëtë, pe shpizëm qëtë për që ta djafë më këtë kja. Pa, të i bejnon zjetër, pasha zëtë, në që ka jem të ponë, nësi hatën në të zdive që shohë lëllën zëtë i metë në krypët, ka lëzaj. Kështë e mirë e drejë që e ka zemrën e mirë. Ka një herë kërti vinë atë kuklat e veta, edin atë të vetat. Më ka puf, pa allojnë për, ma bëjke. Edin që thash përbën si agregat, kështë ma se ka kryqë ato për e mirë për bëjke. Pa, e më thejke hajde që i ka e me malë me i ke kryqë, pa. Pa, pa, ja pa, këm përparu. Pa. Oj, non. Oj, non, pa kërset të nxerja. Oj, non, si aftë të bës. Oj, non, pa shalojnë, në gëzoj me prek. Haj, mjerë, non, se tiri ta me. O, ku qka dreshe, mi bo më rëne kësoj. Oj, non. Oj, non, hajtë se ordi të nxerë në aftë të bës. Mosu tot, ku gjo sosh, kjo është ekspres. Sa kjo? Sa të nëmë që është kjo? Kjo është të nxere ekspres. Që është angon kja? Jo, kjo e zinë mishin ma shpejt se sa, normal që zihet mishi. Kjo është të nxere ekspres, mos u tëtë, a nuk i ke regullu që të sana? Pa, kjo është vesë. Thira nonën tëmë. O, sa mirë ke bo që ke thirë nonën tëmë. Hajtë më shkute nona jote. E me na marë dhe speca për tërshia. Unë e ti kena me qitës, kena me bo cepka në ajvarë. Kena me bo sëmbol, ka të palune, asi trotlu me gjithfare. Unë e ti përqepa, po? Që është me rëtullon onë spesat për këta? I rëtullojmë të mësojnë e ti kryti receptat, pa të mirë në botë kome ti mësu. E ti me ditë e fshin shpinë tome. Shko mërë. Ja, non, ja. Hajtë se. Shko, se qëre veshë edhe pak punë më kanë metë, hajtë e të qiknina, veshë të kalzaj të shka ata. Hajtë, a kesh qita ato në gëjë, se ta kom blinja ti pitri. Kalzëva. Nuk ka nevoj se shumë mirë jam sot se kom musafir. Non, qka po lyp drasa këtu? Pa lu i peng pa. Qka po lyp. Po nuk është më kjo dras me prej, mishin, me prej mishin. Që jush non që... Ping pong, po do me lujta ping ponga? Pa, që ose? Ping pong. Pa, që është ajte e pibaca, ribor. O, zotin. E që ishë pebre që të vesh vjetë, të shka se po shaloj të e në ceklepedije, po të kalzaj. Që ishë bre prejët, të ka e prejnë që to pëne e kjena, a ti shë kje, që është do të me konë kjo? Hmm. Hëtë më në shpirët e ne non se lujna ma dhënë. Kërë vjen aj, shëkjet, e që ishë bre non më panë të preje që pa të thëmë një bëth dhe në të që të kështë për prejshën të shka, pa e do të me konë që ka që modhe për mi preje sanët, se që të tyben as një konë të lëpës nuk të në zënë të. Dëgjo, ti e shumë vajzë e mirë, pa kje katonore. Pa, dhe jam krenore. Po, ama je shumë vajzë e mirë, ngom. Shumë palimenderet edhe tesh për në kaldhu, shumë je beshe mirë. Ava, shumë je, a pasën që je beshe, kështë, njëri, insëni, vesh kusht takoj në të valoj në i nëmë. Ani që ke prizur, që shpa të rënë, që jesh ku i ke prish të flakë, kësë për të vrejën, heç, haj më dhe thaj. Amë që e anise, marë. Dëgjëm, ti duesh më shku tash, sepse unë kom fëtu më thafjerë.
Kanë bre, e ka thirë rapet, e ka thirë rajka. Gustavin e kom thirë. Ka me ardhë, sënë të është hana e re. Yes, ka me ardhë. Dhe qam, kjo është pia jeme. Këto vjen kush du unë më ardhë, vjen. O, kuptum. Edhe tash, sënë të është hana e re. Unë e kom thirë Gustavin se kena me bu seancën. Të ishë kini... E afirmimit. Kini me shku atje në parlament Albin Kurti me mojt seancë kë vendet, a? Jo, nuk shkojmë e na e bojmë këtu, ulemi edhe meditojmë. Qysh jo për shpiz, i regaloni që është të kësëve, sa? Meditojmë, bre, ti më ke patu meditu. Ha, të që pa mua? E, që është të po? E, Allah, që është të ta një mdënë, ma se të kryu në ato. është hana e re dhe kena me, unë e Gustavi kena me meditu, e ti shkon në Ljupq edhe merë në i specat për tërshi. Non, Lea Vahilja, mësë merë më me që Gastove, hajtë të vajlja zë të morë me ta po kush edhe më në nëzën që të dyjave mazi e hodhë në ngra tonin. Dhe gjam, mos u merë breti me Gustavin, a këthirë burën tonë, a këfolë me ta? A kam fëllë ma herë dhe se ta shë prezëve edhe një herë i dulë telefonin allë. Po a din ti sa fem në është atje në Gjermani e në Zvicër, a s'po tu të shti për burë tonim që s'pe thirë më ardhë në shpe? Me që atë të cëllak me të rrugës e ty për në tjallë shënë të kështë sytë. Te pëllu me shëshërë që ta ku morë rënë, se ty për sa për qitut në për të kërë. Je gabim, për atë punë totalisht je gabim. Se pa thëllu? Se djali jem ka pas qësa si femnat bukra. E ke shkallu? E kom po? Zdimet ka lëzu, po qësh ja qëroj zoti sytë, qëka e gjithë me ty unë se di. Alloj, qësh ja ka qëru që ati gëstove të në dhe... Që të dbone, dbone, dbone që përmi përmenë ti mu non stop, ti e dboneve, jo une. Ja, nonën e me bo bëj, për t'ka lëzëj. Ka të silë në për, fali me njërës, së s'pëma hupë, se valoj bëj. Se qa, ke po, pesë, dhe që jem gjua dhe masporit s'dip... Si jem gjua në sapat, masporit ju këm fëll lullave. Asoj, shëkrize, bedrize, që i ka nëmë, në dhe të krejt në grek i këm morë, për t'ka lëzëj. A që ato që ma ke ngullë, për t'ka lëzëj, për nisën ma ke ngullë, shtas, ma ke lëshu, non, se ti e shumë, këm ka lëzëu, që më pëmë të qëtë porë, u mytë atë e fërku ditë, notën, asë një cendë, bele vëlla qitë më ko, për t'ka lëzëj. Vesh hajt, nesa, për pravej, zare vesh ty të qëtë se t'nje, ditë nësuhet me mu. E, a va hide, vesh ka i ke bobre që ti Gustavve. Gustavin e kam guru, bre, Gustavin unë e kam guru. Edhe që në meditoj... Gustavi është grua? Jo, Gustavi o burë, po unë e... Ajë për mu është guru. Që prenon Gustavi gru? Aja holla li burë njëtë me mos të jeshe. E non brabën me të vetë, shka të apëshurë është në koma ullë, bre së pas pëdele dhe të burë për madë rejeshe. O të mirë rizotit, o të mirë rizotit. Unë jam femen, femen, jam femen, të lutem, mos... Oh, aj, me dhe pa Gustavi gru. Gustavin e kom guru. Gullu. E ke gju me gura, qka? O, së në të spjegoj, për shumë kompliku shumë, është se kuptan ti. O, i nonë edhe atë pasaj, diska, se kishe, për në me kishe të bomë, shumë. E që atje këmë konë të frigoriferi, nuk me isha me më rije, kishe lo në sahan me dëvët zime, i veke i rast të rvinë, kishe pëti mirujt, më ka dalë një dyrë për frigoriferi, dhe valojnë. E, ka i nisë më bo, ke nisë më bo vëzë vese, hajde, mërë që telefon, mërë telefonin, hajde, të lutem, hajde, edhe shkoj, nisu për Ljupq, edhe shko mërë mi do speca, ti bojmë tërshia, talojmë qëto, qëto ku kuqish më ka bo ku zhjemë. Rrujë se për të tjek, që ke farë autobusi, të njëri autobusi. Hajde, të lutem. Hajde, hajde, se s'pash. Pre, pre, ku në unë jam e që shjemë, zërë. Hajde, hajde, që autobusin e kom këqyru në që të shvenë autobusin. Po nuk kojnë në autobusat. Ko, ko, e kom folu në me atër. Ko me kanë këtë hynë? Me shoferin e autobusin. Qështje, Mo bre non se i lupë që vata të rejt një njëjnë kusherien ma në gjatë onë se na. Qyrë bre ke fëllë ma ato të autobusit, hajtë se s'ke fëllë të për rëmë vallohin. Hajde, hajde. Veshu, masu, ndrequ edhe shka se kaj me ardhë Gustavit, lutëm shka me ardhë në shpica. Ane, no, lëmë shma ka bo shpinë. Sa anë jam beq. Kja ka i në që është dhe beq, po një me dhe ma beq. A shë i kalcejën e kësojnë. Ti a ka morën e të rëshinë, ti ka dollë për ty pira dhe të huve. Edhe ka dhe qelë derën, të këtë syrë. As
Sa kajta kja që mban mu badoll. Kja nuk e den, kja halon nuk e kohë logikën, që unë jëmë që ajo që e kom shti drejëshën në mshishë, e la e kom shrejlë kapokën. E la tani e kom qikila pak kapokën, e i kom thonë del, ka thonë mosë në mshtin kërë. E kom thonë kërë, unë, va, ju, pash, alë kërë zë besaj pro që bënësh me i që të mshishë, dhe shtë ka bo drejëshët, lëk shishët, ja kom shrejlë kapokën, që ajo jëmë, ne, e kjo këqyrë mu me nëzirë për shpisë për më shufyre. Sa shi kalzaj. A ne e mazi për mdhime, ca ka i tanë që jem shku në lëpt. Uffa, s'pa ma rëk, dhe që ka s'kam vol. S'pa m'dal këtë reg-reg. Halo. Ale do me! Halo? Ale i non! Gabim kini thirë, ju lutem. Ja i non, në ne jam haldia, du si atë jo litan. Jo, gabim numrin, një përshëndesi, falimderit. Ai non, nuk e gabim, po moja telefonin e qenë, se u bo puna barlag. Qka u bo? Ai non, adin qëmë qëve ti mu lëfë mi morë sfesët në oma jame. Po? E këta ku morë kellen. Qysh? Ta ku morë kjerën! Ku, po ti ku kjerën e ri, po ti nuk di me vozit, moj? Hajt, se që ashtë të qysh këm dit mjerë bëllë, pa më kanol policia, i non. Ku, qysh moj të kanol policia? E nuk kam asi leje të kjerët. E di që s'ke leje? Jam kundëve shpejt të vozit, e ta një në petu, të vez dit, ashtë kam e rajt, ashtë jam të shku shpejt se e ka thy vjera e me komën. E tani kjo policë e tha... Kush e ka thy komën? Po, kështë te e ke thy komën, tani kjo policë e tha, unë dhe të marrë me ty, me këqyre e ka thy vjera për një me komën aje, sa që nëse e ka thy nuk denujna, nëse se kadal, ka thy valeshe denujnë, për ta marrëm edhe herën. E ta shumë të ardhë me policën të te ojnon, për i zëtë zëtët, në pash zëtë, te e din, që shë bën, veç bën, nuk është e ka thuj komën për shtela, bën, diçka, se të ardhë jena se pasha lojnë, edhe mund më shtenë në bërgë edhe kjerën të amorën. Qysh, ti ke rajt, ke thonë që unë e kom thuj komën e edhe jetu ardhë e unë, a? Për, kështë e unë jam të ardhë, se për më dhjë. E tash me policit, ti me policit për të marrë shpitema, jo me policit s'mon është marrë këto. Jo, nëmë pësit, anë, ty që është dushën, tash unë nuk dhime, s'ta morrin kjerën. Kjerën tem? Ku. E qëka do të me bojnë, më bojnë kështë e më rëdhu? Ti kështë e rëdhu, kështë e këthy një komë, e që i komë dyqyrë si përpjet që kërët vjen pëllit, se apëdhen, te i veshë bë, ojnë, edhe tani ata besujnë e në alëshujnë. O, që kam shtin ti mu me bojnë taksirati, jem me ty taksirati. A përfa, krej taksirani më në, hajt, prodja do se, për mim pëllit si të morë, për mas i jem të orë, bë në kotit e. Hajt. Taksirati e me këtë njerë kuku për mu. Me aktruhën të është me rajtë polici. O, zotë. Ku ta qesë me? Piqesë që atje. Kishë jam të i qitë përdet, piqesë. Qëkas, kriminele, do me mbo kjo mu, kriminele. Unë nuk e di qëka me bo mu. Nuk e di mu qëka me bo. E mërë djali e më kumë leti, mu me kanë me le. A bova ki kjo punë. Taksirati e më në mora hati piksajnë në shpiteme s'kam. Vëq me marra zelë më shku edhe unë në Gjermania, tikua, me mytë vetën. Më shku në lqenë, më shku që atjetë e vjehra jeme, ajo bërë më hanë shpirtin, po më lem pasuninë. Ta është si do të mja ba une, kishe jam hipë dhe kishe jam rëdzu. Qito, ha? Ashtë mirë, bre. Pështrina, qito. Kishe jam rëdzu, kur të rëdzu në pisnelti, i bikë me ftyrë në tokë, janë s'pi. Nështë ta... Qështu si një atë në shtafin. Mushtri, e qështu. Ha?
A jam binë se... Spiti qërtu... Uff... Frizura ku kunon, mu preshen flokët, o, zët... Mu preshen flokët... Qështë të borra një astek që të me qitë krytë... Hajde! Aj naum! Hajde! Pa që është me jesel ma të erën! Hin, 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 se gati jëmë. Pa i qësën s'kam që është hisë me qëllë atë erën e are! Po që është me një qëllë të erën, më në unë jam rëzu kishe? A ju më rëzu... Pa në gëmë të qëllë atë erën e are tani përshkërëzë u apër! A ke që shtu bërë? Që shku ku po më shë e polici? Më për shfrizura. Që shku me më po njëri ujë kështu. Nëm, që shje? A je ma mirë? Uj, e kom, jam rëzu, e kom vërë komën. A përshaj, nëm, që si të shkaj ju në të ta drezi, i thënë kom e dura, përshaj që është gjinë, nëmë. Ko është polici, ko është polici? A? Ko është polici? Palizë ty, përë dhere që të, kërë dhere që të thahajtë, se përshkaj, thëse, thës, për të basaj, thështë të më fa, e përshkaj. Policia? Pa, qa që të të kjerë, Hajde, që s'kine vëjmo, atë një maj e i nëme. Që është maj? Ha? Pa që që se s'është pelitë, s'kine vëjmo me bëhë të Thelma, që shë e kizanët. Hajde, se t'këm rajtë, vëshë për me ma që i lderën, të rëngullë. Pasa, je mëjtë të malëshu, thërë, edhe the, a dhe rë, bo bre, no, po, shë allojnë, zmajen, no, majen. A tha bi ato me morgëj, pre, pre. Pre, cëta shta bi, pre! Që edhe non? Marra! Ti pitëri jo! O, më ke bletre ja! Hë! Lërshë, ka se da hanë. A ma bleve? Jo, ti bajnë ose ka bleve, që jam urra papë gjyshë këtë që u dekë, që një 10 vjetë, që të e kalon. Hajde, no, se i loqë, kje më zgerë, më të vajnore, më të njëna. I loqë, i loqë. Mëse pëtë mo dhe... O, që kjo kam me mështin dhe imo. Kësh? Hajte, nëmë se dhe me qëtin dhith. Sen zbohët të dhjen, hëgja tak në në talkinin, t'i kënëm, t'i krym qëllimet edhe kryet, kje pun shlirëm i tonë. Shkajem dhe këta pet. E hëngër mëkat edhe... Baj, baj, jem pret, bre. Te prevej edhe në që t'far. Allah, pa qëbora me në shpijet tina. Qësh boni, bre? Mario Val,